Kryetari i shoqatës së tokave të përmbytura nga liçeni i Fierzës i ka bërë një kërkesë zyrtare qeverisë Rama në emër të rreth 2000 familjeve, tokat e të cilve janë përmbytur nga ujërat e këtij liçeni. Për zgjidhjen e çështjes së dëmshpërblimit të pronave për tokat e zëna nga ndërtimi i kësaj vepre energjetike, siç është hidrocentrali më i madh në vend, ai i Fierzës. Sherif Kastrati thotë se nëse çështja nuk merr rrugën e zgjidhjes, atëherë banorët do të përgatiten të ngrihen në protesta. Shoqata e këtyre familjeve përfaqëson 5500 familje, por kreja e listës e ka ulur këtë numër në 1800. I kam kërkuar që një herë, në qofshi qeveritë e para, nuk kanë pasur vëmendjen tek familjet e përmbytura nga hidrocentrali të cilët gjitha punat janë në nuj në interes të shtetit dhe me miliona dolarë që prodhohen dhe popullin është pabuk. Në bindje plot do them dhe shpresoj edhe një që do ta marrin në konsiderat shkresat do presim ose ndryshe desim qytetarëve të ngrihen në protesta se ka edhe koha për të dhënë zgjidhje. Ndërtimi i hidrocentralit të Fierzës në vitin 1978 përmbyti kuksin e vjetër dhe 36 fshatra. Në total janë përmbytur më shumë se 3500 hektar tokë bujqësore, rreth 300 hektar pyja dhe kullota, si dhe qindra hektar troje.